Iku një djalë 15 vjetë si i thonë. Në familjen Karaj në Cerujnë të Gramshit, ka plakosur heshtja, me djalin në burg dhe peshën e rëm të dhimbjes. Servet Karaj, baba i autorit të vrasjes, shprehet për Report Televizion se nuk ishte asnjë dieni për konfliktin mes të birit dhe fation bicit që mbeti i vrarë. Djali ka qenë shumë i qetë, nuk merresh me gjëra të tilla, si ta them. A dit nuk ka shkuar në shkollë se kishte probleme shëndetësore. Nuk ka pasur raste në raste të tilla. Nuk di si të them, nuk kam dëgjuar njëherë një debat aq të shtek. Që të arrim një natë mosh të vrasësh tjetri nuk e di. Se po të kisha sikur 2% që të dija nga ky debat, nuk do kisha arritur deri këtu. Viktimën e quan djalin e tij, ndërsa shpreti gatshëm të shkoj për ngushëllime në familjen Bici, nëse ata e pranojnë. Shkërkoj falje jashtë mase. Ai me vërtet pati djalë, po djalë që i dhe unë atë, djalin tim. Se një lloj janë. Ditën e vim do të keni pra dhe një iniciativë për të shkuar në familjen në 15 vjeçar? Patjetër. Po patjetër. Nëse ai pranon, jam që sot gati. Se unë nuk e qoj, unë qoj fëmirin tim atë. Si një prind që përjeton trishtimin, njësoj si familja Bici, Servet Karaj kërkon që drejtësia të bëj punën e saj, ndërsa e përshkruan të birin jo problematik. Më gjujtë më grushta, më barku, të atërën, thamë futa dorën gjepë, thamë zorra thikën, thamë gjujta njerit, thamë dhe i ka me vrapë, thamë. Deklarat ka që kështë, ka që maj mentun që kështë që e ledzova. Mirë a i që iku dhe mirë ne, po mirë a i që iku. Se kjo dorin, sa dorin, do dalin, po a i zelma ati ku i hyri. Mirë familje shkret, mirë dhe ne. Që na zuri. Drejtësia ne të bëjnë detyrën e vetë. Drejtësia duhet për të gjithë. Marrin atë që meriton. Ngjarja e tronditse u shënua mes ditën e 16 majit në parkun e lojrave në Gramsh, ku Ekaraj 15 vjeç, së bashku me tre shok, u konfliktuan me Fation Bicin dhe kushëririn e tij, Këliçi, duke qelluar me thika e doreza. Për pasoj, Fation Bicin nxënës i klasës së 9 humbi jetën, ndërsa Liçi mbeti i plagosur. Policia ka vënë në prangë autorin Ekaraj dhe tre bashkëmoshatarët, sherri mes adoleshentëve, të gjithë 14-15 vjeçar, kishte lindur pas sharjeve në rrjetet sociale, ndërsa Fationi që mbeti i vrarë kishte hyrë për të shuar grindjen.